Ne vazhdojmë me derset e përgjithshme që i mbajmë ditën e enjtë ose natën e gjuma. E sonte është 24 i Xhamadul Ula 1421 ose 24 i Gusht viti 2000 sipas Isaut alayhis salam. Ne në vazhdimësi po flasim për disa ibadete që janë ibadetet e zemrës. Mirë po, këta ibadete japin frytet mdhaja në jetën e besimtarit. Folëm për sabrin, domethënien e ti, vlerën e ti, dobinë e ti. Folëm për falëndrimin, shukrin, vlerën e falëndrimit, domethënien e falëndrimit, llojet e nimeteve dhe dhuntive që Allahu Gjellëshanu ka dhënë njerëzve. E sot do të flasim për një ibadet, për ibadeteve të zemrës, që është tevekkuli ose mbështetja në Allahun subhanahu wa taala, vlera dhe rëndësia e këtij ibadetit. Ulemat e tauhidit, të akides, vazhdimisht kur flasin për adhurimin në Allahun Gjellëshanu, që është një, vazhdimisht prej veprave, prej tauhidit me zemër, prej besimit me zemër në Allahun Gjellëshanu, e përmendin vazhdimisht mbështetjen në Allahun, edhe mbështetjen vetëm në Allahun subhanahu wa taala, që është një. Pse? Pse është me të vërtet një ibadet i cili tregon besimin e thellë që e ki ti te Allahu subhanahu wa taala. Ajo është tevekkuli. Pra, mbështetja në Allahun Gjellëshanu ka një pozitë të lartë në Islam. Këtë e vëren ai që i lexon tekstet, ajetet dhe hadithet që flasin mbi tevekkulin me lexim të ngadalshëm dhe me kujdes. Edhe shef se me të vërtetë roli i tevekkulit, i mbështetjes në Allahun Gjellëshanu, është shumë i madh. Bile, si hyrje me thonë, na kemi thonë shumë herë se rezume e Kuranit është Fatiha. Rezume e Fatihas është Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, ty të adhurojmë edhe vetëm prej te ndihmë kërkojmë. Kërkimi ndihmës është një lloj i mbështetjes në Allahun subhanahu wa ta'ala. Tek e fundit, pa mbështet në Allahun Gjellëshanu, as ibadetin si duhet nuk mundesh ta bësh. E mos flasim për gjërat tjera. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala, pasi që është kaq me këtë post të lartë të vekuli, Allah ka bërë për ibadeteve më të mëdha. Pse? Sepse e forcon kontaktin e njeriut me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka të bën raport jot me Allahun, sa i e afër me Allahun. Keni pa bre vllazni, njerëzit asa më afër e ka në shok, atë shumë mbështet të ati, atë ma shumë punja lën ati. Ose një dyqanxhi, asa ma shumë i beson punëtorit vet, qas ma shumë i mbështetet gjallën dyqanin qelë pa kontrol. Afërësia dhe më thonë shkakton mbështetet e dikush. Edhe na aq sa i besojmë Allahu Gjellëshanuhu, aq mbështetimi të Allahut, ose kundërta, mbështetja jonë varet prej sa i besojmë në Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe këtë do ta shohim inshallah në vijim. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut." Mbështetju kujt? Njerëzve, e gjinave, gurve, forcës tande, superfuqive botnore, kujt më mbështet? Ashtu si kurse përfat kësë ndodh të musliman të tonë. Në vesit i mbështetjen Allahu subhanahu wa ta'ala, i mbështetjen her forcave të lingjes, e her forcave të perendimit, e ata nuk janë forca që meritojnë të mbështetjen njëri atymve. Pse? Se forca atymve është e kufizume, nuk është absolute. Pasë ti nuk u beson atymve që ti mbështetesh. Por, wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, mbështetju të gjallit, Allahut, i cili kur nuk vdes. Forcat toksore, superfuqit botnore, e kanë fillimin edhe, e kanë barimin.
sa perandori kanë ardhë dhe kanë shku. Kanë qenë super fuqi, mirë po, e kanë përjetu sonin, e kanë përjetu fundin. E qysh njeriu me elan Allahu Gjeleshanu, i cili është i gjallë, i përhershëm, e mi mështet krijesave të përkoshme, që vinë dhe shkojnë, qëfar mençurie është kjo? Qëfar ibadetin dhe Allahut është ai musliman i cili nuk i mështetet Allahut në situatat e tjetë vështira, për i mështetet krijesave që vetës nuk kanë mësimi vodovi e ku më tjetër kujtë. Pra në këtë ahet Allahu Gjeleshanu, El Furqan ajeti 58, në këtë ahet Allahu Subhanahu wa Ta'ala urdhon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të mbështetet vetëm ati, i cili është i gjallë, i përhershëm, pa fillim dhe mbarim, i cili ka fuqi, është i mundshëm, i cili kur don me përkra dikan, s'ka kush e ngadhnjen, i cili kur i ndihmon dikujt, s'ka kush e fiton, e jo të mbështetet krijesave që janë me fillim dhe mbarim, që janë të pa fuqishme, që janë të pa mundshme, që s'kanë fort absolute, që nuk kanë mundësi me ndihmu dikujt, e Allahu Gjeleshanu mësme mujt me fituat fort ku njëzit mbledhen për me ndihmu dikujt. Si ku se dini, kjo vjen shesh ajo adithi, kretë bota më mbledh me njërën mi bodobi dikujt, që s'donë Allahu, s'ka mundësi mi bodobi. Andaj, mësum shtetë në to krijesa, për më shtetën Allahu një cili kur danë me bondo një sen, nuk ka nevoj me bo ma shumë se, kun, feje kun, bëhu, edhe bëhat. Qudi prej njerëzve që imani tyre nuk ka arrit atë shkall që me kuptu përfundimisht se me mështet duhet vetëm me Allahun e jonë krijesat tjera. Sepse si ku se thash, forca të tim është të kufizume, mundësit e të vjen të kufizume, tek e fundit janë me fund, me fund, me skaj. Andaj ajë qëri mështetet krijesat për është Allahut humbë dhe devion. Humb, pse? Pse, ki mundësit e me luftu kundër Allahu subhanahu wa ta'ala? Nëse jeti në palën e armiqve të Allahutis, ki mundësit me korfitore? Edhe devjan, pse? Pse ke largu rrugës të cilën Allah të ka vizatu ma dhuru Allahun, edhe ke marë ndihmës ose krijesa që e mështet për Allahu subhanahu wa ta'ala. Që dhe me thonë të vëkkull? Fjala të vëkkull, bërëm për fjala së vëkkele, ju vëkkilu. Që do me thonë, e autorizon dhe kënd, ose i alet qështë të janë dorë dikujt. Edhe kështë kuptimi gjusor, do me thonë, i të vakullit. Gjusisht, do me thonë, një alon dikujt në dorë punët e tuja. Sikur se ndoshe më shpeshere, e autorizon avokatin me të prezentu në gjyqë. Ose, e autorizon dhe kënd, do me thonë, me vozit kërin tëndë. Ose, e autorizon dikënd, për me marë rogën të ndë. Ku t'ja bon këtë autorizime ti? Ati që i beson, apo ati që si beson? Ati që mendon se ta sos punën, ose ati që nuk, mendon që nuk ta sos punën? Kujt? Njëri, thjesht, punë dhe dunjans. E zgjith, përse në nësë shpiti avokati, mundohet me zgjith avokatin matë sinqert. Edhe pse zorësh me zgjith avokat sinqert, mire po, mundohet njëri, pse se jalen në besim, punë të veta, problemin e vetë, ajme asgjith. Ose, nëse autorizon dikujt kerin e vetë, mundohet atën të afërmit që dinë se nuk ka me dëmtu kerin. Ose, nëse autorizon dikan me më rogën e vetë, gjithashtu autorizon dikan që i beson që s'kam i bo zulum qatë malë, qatë pasurit të vetën. Pra, për këta fjara, kjo është dëmon aspekti gjusorit të vekullit. Kurse, aspekti dhe më thonë, fetar ose terminologjik i tevekullit dhe më thonë mbështetje e zemrës në ndokend. A njeriu nuk i mbështetet dikujt nëse nuk beson se ai ka tre gjëra. Ka mëshirë, ka forcë edhe udhëzon ka e mira. Mëshirë, forcë edhe udhëzim. Mëshirë pse? Për mes më të bozullim. Forcë pse? Për me kry punën. Ozim se me të ozu nga ajo që është ma e mirë, se të shumë herë ndonë njetë që janë dy rrugë, të mira, ama njënë është ma e mirë. E qëto që si ka askush që të përveç Allahut të bashku, ka mëshirën e plot, e ka
forcën e plot edhe ka udhëzimin e plot Allahu subhanahu wa taala. Andaj duke u mbështetur në këtë definicion, mund të kuptosh tevekulin në Allahun subhanahu wa taala. Se çka është? Mbështetesh në Allahun i cili është plot mëshirë, i cili është i plot fuqishëm, edhe i cili udhëzon në rrugën më të drejtë njeriu. Pas njeriu beson se askush nuk është vepruas i vërtet, na këtë bëjna vepra, ama këtë vepra tonë janë të ndvorna prej kujtë. Prej kujtë janë ndvorna? Prej Allahut. Na, që ta që kemi arë në gjaminë që këtu, mos me pas dasht Allahu, zdo të vishim. Në ardhja jonë në gjaminë që është vepra jonë, ka ndodh me dëshirë në Allahut. Pak ishë vepruesi i panvaron absolut, është Allahu subhanu. Na, jemi vepruesi të kufizum, edhe të mvarun prej dëshirës Allahu subhanahu wa ta'ala. E, nëse beson njëri se vetëm Allah është vepruës i vërtet, absolut i plot, edhe se është i plot ditun, është i plot mëshirëshëm, është i plot fuqishëm, atëra automatikisht zemra jote kujt ka më mbështet? Ka më mbështet Allahut. I plot ditshëm, i plot mëshirëshëm, i plot fuqishëm. Atëherë, pse mi u mbështet krijesave, tukon se kemi Allahun subhanahu wa ta'ala, mi u mbështet ati. Edhe këtu s'ka nevoj këtu automatikisht zemra jote kur ta morësh, edhe andaj na e kena një problem shumë të madh. E ai problem është që na nuk kemi të njoft aq sa duhet Allahun subhanahu wa ta'ala. E që kjo është një problem vital, i rëndësishëm në jetën e umetit tonë, prej të cilit problem pasaj vinë probleme tjera në jetë. Andaj na po mundohemi me disa ibadete të zemrës, me nxjerr shesh madhërinë Allahut, me nxjerr shesh nevojën tonë të madhe që kemi për Allahun. Edhe pastaj të nështrohemi totalisht Allahut, se s'kemi në rrugë dalje tjetër përveçse me nështrimin tonë dhe Allahut, vetëm se me lidhshmërinë të fortë tonë me Allahun, vetëm se me aplikimin e urnave dhe ndalesave të Allahut në jetën tonë. Ajo ne na garanton jetë lumtur, ajo ne na garanton bereqet, ajo na garanton neve prosperitet, edhe ajo na garanton neve sukses, edhe fitore në dunja, edhe në ahiret. Problemi se Allahu Gjeleshanuhu shpesh herë mungon nga vedia jonë, mungon nga zemra jonë, mungon nga punët e tona. Bëjmë vepra, harojmë se Allahu i shikon. Thëjmë fjarë, harojmë se Allahu i ndëgjojnë. Mendojmë gjera edhe kujtojnë se Allahu si ditë fshehtë. Që kjo është? Mos njohja e madhërisë Allahut, mos njohja e rahmetit Allahut, mos njohja e shumë cilësive të mëdha të Allahut, që njohja e cilësive të Allahut të ndihmon të njohësh Allahun, e pastaj të marrësh vesh se për nime, Allahu është qenja e vetme që meriton të mbështetemi, e jo krijesave tjera përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, nëse ndim se Allahu është i plot ditshëm, i plot fuqishëm edhe i plot mëshirshëm, atëherë automatikisht zemra jonë i mbështetet Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, disa herë mbështetja jonë mund të dobësohet. Pse? Për dy shkaqe. Ose prej dobësisë së zemrës tonë, do vëllënimi prigacak, ose prej dobësisë së bindjes tonë në çka? Në plot fuqishmërinë e Allahut, në plot diturinë e Allahut edhe në plot mëshirën e Allahut. Nëse na nuk kemi të bindur se Allahu është i plot dëshëm, i plot fuqishëm, i plot mëshirshëm, edhe cilësi të tjera, atëherë na nuk i mbështetim Allahut. Nëse mendojmë na se Amerika është më e fortë se Allahu, ashtu sikur se ndodh me muslimanë të bashkohur, i mbështeten Amerikës edhe e harrojnë Allahun. Që kjo është realitet. Nëse muslimanët besojnë se NATO është më e fortë se sa Allahu, i mbështeten NATO-s e harrojnë Allahun. Edhe vëse me thonë elhamdulillah Allahut, i thënë falendrimi natës, që kjo është tevekul, që kjo është tevekul? Kjo është tevekul i global i umetin përgjithsi, ama ka dhe tevekul individual, se cili në jetën e vetë private, sa i mbështet Allahut në hidajetin e ti, sa i mbështet Allahut në davetin e ti,
sa i mbështet Allahut në rrezikun e tij, sa i mbështet Allahut në problemet, në zgjedhjen e problemeve të tij kështu më radh. Këto janë pyetja që kërkojnë përgjigje ti e secili musliman individualisht, domethënë këtyre pyetjeve. Kurse disa dietar të tjerë kanë thonë tevekkul, domethënë mbështetje sinqertë e zemrës në Allahun subhanahu wa taala për të sjellur të mirat dhe për t'i larguar tek xhijat. Ajo thonë me definicion, kjo është një definicion tjetër. Qofshin ato vepra të kësaj bote ose të ahiretit, duke ia lënë njeriu të gjitha çështjet e vet, duke ia lënë njeriu të gjitha çështjet e vet Allahu xhaleshanu në shenjë të vërtetimit se askush nuk bën ti bën dobi ose dëm, ti jep ose mos ti jep përveç Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është një definicion mjaft interesant. Domethënë mbështetje sinqert e zemrës në Allahun subhanahu wa taala për të sjellur të mirat edhe për të larguar të këqijat. Kur thamë për të sjellur të mirat të kësaj bote dhe të ahiretit. Kur thamë për të larguar të këqijat të kësaj bote dhe të ahiretit. Të dy botnave. Edhe duke lënë të gjitha çështjet e vetë Allahut në dorë. Qoftë dobija ose dëmi, dhënja ose mos dhënja. Këtë punë Allahut i mbështetet edhe është i kënaqur me atë që zakon Allahu subhanahu. Disa tjerë kanë thonë, tevekkul është diturija e zemrës se i mjafton Allahu. Me ditë zemra jote se të mjafton Allahu. Këtë vota me konë kundra teja, me posë Allahu në vete, të mjafton. Edhe këtë këna me ponë në vazhdim, se si ka posë raste, ku muslimant kanë thonë që mjafton Allahu edhe kanë fitu. Vetë ka qena, ma ka fitu. Cel të steriu, ka thonë se tevekkul është ecje me Allahu nga të shkonaj. Nga të shironaj. Allah shkon gjatë, para, të majtë, mrapa. Ka të qënë Allah, që me Allah së në ecë, ama me urnat Allahot. Se vullneti Allahot, dëshira Allahot është publiku. Në ku është publiku? është publiku në Kur'an dhe Sunnet. Ka të qënë Kur'an dhe Sunneti, esë me Kur'an dhe Sunnet, që kjo është të vëkull. Jemë shtetë Allahot. A pa marë parasysh, a shkakton kjo largim prej familjes të onde? A shkakton largim prej vatanit tëmë? A shkakton kjo fukarallëk? A shkakton kjo probleme, së është më nësi. Masi Allah e kërkon, unë e bëj. Që kjo edhe kjo është një loj, të vekulli në Allahun subhanahu wa ta'ala. Në realitet, që kështë të tërgon Ibn Kaimi, rahim Allahu ta'ala, në libën e ti me Darijus Salikin, ose në verzionin e shkurtuar, të hdhi me Darijus Salikin, thot të vekulli ka disa shkab. Në vijim, do t'i përmendim. Një, shkalla e parë është e të vekullit, të njohësh Allahun xhaleshanuhu edhe të njohësh cilësitë e tij, sikur se janë forca, se Allahu të mjafton, se Allah është për kujdestar i besimtarëve, qayyum. Sikur se thot Allahu në sura Al-Ayat al-Kursi, Allahu alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Allahu është ai, përveç të tij zot tjetër nuk ka, i gjallë, qayyum, për kujdestar, kujdeset për rob. Si kështë kanë haditha, hua la e nam, hua la e mbëgji lehu e një nam, Allah nuk flen, asë që meriton me flet, kujdeset për ropët e ti, vazhdimisht, me leqët ndronë më njës edhe një qindi, edhe shkën të Allahu, Allah vazhdimisht, i pret raportet që i bin me lekt, prej robërve të Allahu subhanahu wa ta'ala, të dikush shkon raporti se në sabah është shumë e falë namazin e sabahut, të dikush shkon se ka shku do me leku i natës, ajtu ndet na për kafiqe, na për restorane, na për darsma me rakije dhe me muzik, për tjetrin shkon raporte se gjithë natën ka kalu në ibadet, për tjetrin shkon gjithë ditën ka bo ibadet, për tjetrin gjithë ditën ka vjet ose ka rent ose ka mashtru, pak është raport. Allah vazhdimisht ato ndrohen me lekt, edhe pse me lekt nuk lodhen, la es emun, nuk mërziten, vola e fturun, as që lodhen nga ibadeti Allahot, mirë po, prap se prap Allah ka po mendrime, sabah dhe i qindi ndrohen me lekt, e dini këtë mesele. Allahu vazhdimisht i pret lajmet që vinë, edhe pse Allah i din s'ka nevojë me prit lajmet. Vazhdimisht është kujdeset për robët e vet, për krijesat e veta. Pra të njohim Allahun edhe cilësitë e tij, si thënë forca, se Allahu i mjafton besimtarit. Se Allahu është për kujdestari i besimtarit. Se gjërat përfundojnë me diturinë e tij. Dhe se ndodhin me dëshirën dhe mundësinë e tij. E jo me vullnetin tanë e me forcën tanë.
Kjo njoj e shkalla e parë, të cilën duhet ta kalon njeriu në pozitën e tevekulit. Kjo është shkalla e parë. Ta njohësh Allahun edhe cilësitë e tij. Kur të njohësh Allahun edhe cilësitë e tij, ke kaluar shkallën e parë. Shkon te shkalla e dytë. Shkalla e dytë është konfirmimi i shkaqeve dhe pasojave. Sepse vllazni, tevekuli për fat keq është njëra prej meseleve që është bë zullum, edhe që është bë pastaj kompleksive. Se disa as pak nuk mbështeten Allahun, e disa krejtësisht i njërojnë shkaqet, materialet të cilat i ka kriju Allahu për të arritë dhe të rezultatet. Andaj shkallë e dytë është konfirmimi i shkaqeve dhe pasojave. Allahu Gjeleshanu ka bë shkaqe, punën për të fitu. O shështu? Për me shku në haqë, do të me shku në Meke. Shkak është me shku në Meke për me kri haqën. Për me një gjenet islami, si më stjeshë musliman, sa një gjenet. Nëmë, ka shkaqe dhe ka pasoja. Andaj shkallë e dytë e tevekult është ti konfirmosh shkaqet dhe pasoja. Se ka njerëzi prej fraksioneve të ndryshme që i mohojnë shkaqet. Thënë se Allahu Gjeleshanuhu nuk ka kriju shkaqe në të cilë du të mu mështet njeriu për të arritë dhe rezultatet ose pasoja. Për thjesht, ndodhin gjërat pa shkaqe dhe pasoja. A ne kjo është gabim. Mendime rritin dhe se ka në islam, në kader të Allahu ka shkaqe dhe ka pasoja. Sikur se thamë, njeriu për mu ngop duhet me hangër. Për me largu etjen, du të me pi. Për me pas e vlat, du të me martu janë shkaqe. Si ku të dhe shpër me kry haqin, du të me shku në Meke. Për me falë namazin, du të me marë abdes, shembul. Ka shkaqe dhe ka pasoja. Shkalla ditë është që ti konfirmojmë të shkaqe edhe të mbështetimi, jo në shkaqet, për në Allahun Gjeleshanu. Dije se ata që mohojnë shkaqe dhe pasojat nuk mund të kenë tevekul, sepse tevekuli është për shkaqeve më të fuqishme për të arritur atë për të cilën njeriu edhe bën tevekul. Tevekuli ose pasja parasysh shkaqeve ngjan duas, të cilën Allahu gjithashtu ka bërë shkak për të arritur gjërat që i kërkon ti. I lutesh Allahut shkak me të ardhë diçka që t'i lyp, qoftë ajo hidajeti, qoftë ajo imani, qoftë ajo xheneti, qoftë ajo për shembull martesa ose rrezku, kështu me radhë. Qashtu dhe shkaqet duhet njëri autentiket parasysh për të realizuar gjërat që i kërkon prej Allahut subhanahu wa taala. Kjo është dy, tre. Të thellosesh në këtë pozitë të tevekulit. Sepse, ose në pozitën e tauhidit të tevekulit, të veçuarit të tevekulit vetëm në Allahun subhanahu wa ta'ala. Mësja lash tevekulin do një krijesë tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Tevekulin një besimtari nuk mund të jetë i plot, gjesa nuk e ka të shëndosh tauhidin. Bile, realiteti i tevekulit është tauhidi zemrës. Nëse ti e adhuron Allahun hak me zemër, edhe e veçon Allahun me adhurime tjera, atëherë edhe me tevekul kemi e veçua. Atëherë vetëm Allahut kemi mbështetur subhanahu wa taala. E nëse në zemër ka meturinat e shirkut, atëherë tevekuli është më të meta. Asa ma të fuqishëm e ke tauhidin, aq më të fortë e ke tevekulin, edhe kundërta. Asa të mungon tauhidi, të mungon edhe tevekuli. Katër, ti mbështetesh Allahut me zemër edhe të qetësohesh në Allahun subhanahu wa ta'ala. Të qetësohesh në Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo është një shkallë më e lartë, shkalla e katërt. Zemra vetë ti mbështetet Allahut vetëm edhe të qetësohet me këtë mbështetje. Se dikush i mbështetet pizorit, se është i qetësuar domethënë. Jo, ti mbështetesh me qef. Edhe ti je rahat elhamdulillah. Ndodh kjo edhe në jetën e dynjas. Dikush i mbështetet dikujt për krijesa ndonjë vepër që mundet me bëj, edhe është rahat, s'ka problem. Hiq se kontrollon, e din se ai 100% e sot punon mirë. A tjetri i mbështetet pizorit, se s'ka tjetër, ama vazhdimisht e kontrollon, s'është rahat, se ndoshta ma vonë me hile. Dhe kjo është realitet, secili e din kësi rase, sa duhesh ka mundësi me nimru. Ama mbështetja Allahut zgjo, nuk kam filloi ditë. Pse s'është më mbështetja ajo? Po nuk kam filloi të parë, pse Allahu nuk bën hile njeriu. Hasha wa kalla, hile është mangësi. Allah është i plot, subhanahu wa ta'ala. Andaj i mbështet Allahut edhe qetësohet, alhamdulillah që gjetë Allahun për mbi mbështet, edhe
jam rahat në këtë mëshirën timin dhe Allahu subhanahu wa taala. Kjo shkoll, që dhe më thonë, që mos të brengoset nëse i ikë dunjaja, nëse ai diçka kërkon për i dunjas e nuk e arin, që dhe më thonë, mos të brengoset, pse? Allahu ka dasht, ke lyp, a mos ndodhi, s'kisha brengoset, ose nëse i vjen në i dam që kje uren, s'kisha mërzitësh, ka ardhë, taktimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Pse se është i mbështetur në Allahun edhe është i qetësuar me këtë mbështetje. Ky ngjan njeriu të cilën e kërkon një armik. Edhe ki ty ik për armikut e gjen një kala të madhe, të fortë, edhe derën hapt. Hyn në atë kalon edhe mbyll derën. Edhe ky hyn për mi kala dhe kshi tash armikun. Që tash, a guzon më më frigu? Jo. Që shtu besimtari, kur ta gjeja Allahun, edhe të mbështetet në Allahun, edhe të qetësohet me mbështetjen e Allahut, s'ka nevojë me u frigu për armikut. Se s'ka mundësi mi bë dëm armikut, më kujtohet se je e ke Allahun me vete. Edhe Allahu ka me mbrojë domethënë prej dëmit të armikut. Shkolla 5 prej tevekulit është që të kesh mendim të mirë për Allahin subhanahu wa taala. Edhe me të vërtetë, a pet këndë lidhet me atë që e thash para pak se të ne mungon njohja Allahut, andaj shpesher në kina mendim të keq për Allahun, për fatë keq, hasha o kella më zullaj zdoti. A Allahu gjërqanë dhe në hadith kuci, ene inde husni dhënni bi, fel ja amelu abdi ma esha, une jam të mendimi i mirë i robit tem për mua. Edhe ka rive jetë, letë bëndë shka donaj, do më thonë, letë mendon mirë ose keq, nëse mendon mirë, ka me gjithë mirë prej meje, nëse me ndonë keqë, ka me gjithë keqë prej meje. Qysh fitohet mendimi mirë për Allahun? Fitohet duke ditë rahmetin e madhë që ka Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe se elhamdulillah, ndaj besimtarve Allahu silët me rahmetin e ti e jo me drejtsin e ti. Se mu silë Allahun ndaj robë me drejtsin e ti, ma helak, helak në kishë bon, në kishë katru. Ama pse Allahu cilët me ropt e vetë me rahmetin e ti, kemi i mytë se në falë e shpëtojmë e të vitojmë. E që është me pas mendim të mirë dhe Allahut, se Allah ka rahmetin e madhë, unë i bëj punë edhe kam mendimin e mirë dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëre, asa ki mendim të mirë për Allahun, edhe asa shpreson Allahun, aq e kjeve të vekulin në Allahun subhanahu wa ta'ala të shëndoshat dhe fort. Sepse, mendimi mirë për ndokend të nëzit që të mështetë është ajë. A shef, edhe kjo, është një sen që na e dim nga jetë e përdishme. Sa ma shumë mendim të mirë kishë të keshë në dukuj, qaqë ma shumë mështetisht në atë. Për ndryshe, është e pamundur ti mështetim një personit për të cilin ke, kemi mendim të keshë. Nëse na mendim të keshë për Allahin, s'ka tevekul. Këtën, pra atë mendimi mirë në Allahet është shkall e tevekulit. Gjashtë. Zemra jonë t'i dorëzot Allahu totalisht, dorëzimi total i zemrës tonë dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo shkallë shka këton që njëriu të kupton se, para t'a bën një punë, du t'mi pas mundësi. E pikajmer këtë mundësi. E pikajmer. Kjo Allahut, i ja ke na'budu, vë i ja ke nëstejnë, ty t'adhurojmë, edhe prej te e ndim kërkojmë, sikur se kena thonë në shumë hera, mirë po kjo është një regull që ka nevoj më përsirit 1 milion herë, se si kurse thamë është kajmaku i ketë Kuranit, vetëm Allahu në adhurojmë, edhe vetëm për Allahu në dimë kërkojmë pse, se adhurimin Allahot me forësën tonë smunave, bo të plotë, nëse nuk është në dimë Allahot prezente. Pra, nuk kemi mundësi na me bo një vepër, nëse nuk në ndihmon Allahot. Atëherë i mbështetemi Allahut për ta kryer një vepër edhe të fitojmë domethënë mundësi prej mundësisë së Allahut subhanahu wa taala. Pra mundësia është në dorë të Allahut e jo në dorë të njerëzit. Allah është pronar i saj e jo ndonjë kush tjetër përveç ti. Atëherë Allahu do të më mbështet. Andaj nëse Allahu nuk i jep mundësi dikujt, ai s'ka mundësi me pas mundësi. Çka themi na prej dhikrave që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atu a tregon një thesar për thesarit të xhenetit? Ka thonë, po, ka thonë thuni, la haula wa la kuvvete illa billah.
s'ka forcë dhe mundësi askush përveç Allahut. Çka është? S'ka forcë edhe mundësi askush përveç Allahut. Domthon, ka dimi na se forcën e poson Allahu dhe mundësi ti poson Allahu, ku ti jep Allahu forcë dhe mundësi është i fortë edhe ka mundësi, ku ti jep s'është i fortë edhe. Edhe grade 7 është që fjalom dorë Allahut të gjitha çështjet tona. Të gjithë çështjet tona të lëm dorë të Allahut subhanahu wa taala. Kjo është shpirti i tevekulit. Zemra dhe realiteti, kjo është kapaku, domethënë. Domethënë t'ia dorëzojmë të gjitha çështjet tona Allahut me kërkesë dhe vullnet, na flitim o Zot, apo pranon që na punët tona ti lëm ty, edhe timi me dëshirën tonë dhe vullnetin tonë, jo nga me urrëtie edhe pse jemi detyruar, pse njerëzit i mbështeten Allahut ku janë zor. Atëherë din me thirë o Zot, ama atëherë pizorit, jo, prej qefit, me kërkesën tonë, me vullnetin tanë, i lirë, po donë Allahon, edhe donë Allahon, pështetë është pëse, si kur se thamë se ti e dinë se s'ka forës, mundësi, dituria, s'kush përveç Allahot, të plot, meriton të mbështetimin të, i besojmë ati, i të vetëme që i besojmë absolutisht, andaj ka nevojë të mbështetim Allahot, subhanahu wa ta'ala. Ashtu si kur se, fëmija i dopt, janë e këtë punë të vetë, babës vetë. Pse janë e babës vetë? Pse i beson? Edhe mendon që baba i ti ma mirë mund në regullu punët e ti. Edhe vazhdimi shkondohë, për shumë fëmija desa është i vogël para 5-16 vjetë, ose doshta dhe 20 vjetë. Për shumë kërë bohën shpi baba dhe djallit atë babë, për shumë baba i dhe djallit mështë të kërën filore. Djallë, ku po dhe me shkua? Shemull, thot djallit në gjimnas. Baba i dhe, pëse s'pa shkon ti shemull në shkollë tjetër? Thot, babë, si dushti. Pse dhe të këtë si dushti? Pse edhe se baba mendon ma mirë se ki. Se ka përvoj, ka të lezume, ka të shëqërume, ka të ecun, edhe kjo është ka këton, pëse kjo është i dopt, se ka përvoj një gjatë tjilë, nuk e din. Ashtu si kur se dhe më fëmija, ja le pun të vetë andorë babës vetë, pëse me ndonë se aj është i mëshishëm dhe i ti, kujdesit për të mirën e ti, ka përvoj ma shumë, ka dituri ma shumë, ka forës ma shumë, që ashtu edhe besimtari, walillahi al-mathalu al-a'la, edhe pse Allah i takon shembulli më i mirë, edhe ashtu edhe besimtari me lëm pun të vetë Allah, pëse Allah është i fuqishëm, është i plotdyshëm, çka është i kujdesshëm për robin e vet, është i mëshirshëm ndaj robit vet. Atë që trakton për robin e vet 100% ka më kon hajër për të, nuk ka mundsi më kon sherr për të. Këto janë 7 shkallët e tevekulit. Tu ka edhe një moment tjetër, njerëzit ndaj tevekulit nuk janë këtë barabartë. Ka shkallë. Edhe kjo mbarësisht, sikur të tham pak më parë, mbarësisht prej forcës e zemrës edhe bindjes. Sa është i bindun se Allahu Gjereshon i ka këtë sisit e plota, edhe sa është i fuqishëm, mi u kështit Allahu, se ka nëherë, epshi ose shejtani, e tuti njërin, edhe nuk e lonë, më konë i mështetën Allahu. E tut me risk, e tut me pushtet, e tut me largim të disa knasive, e tut, e frikson. Andaj, këtë është njëri të frikacak, nuk është trim, ik. Edhe pse e dinaj, se s'ka mundësi me pos dam në mbështetjen e Allahut. Sikur se shembull, dikush, për neve, a ka guxim me flet me të vdekunin, në varr, tutje, pse? A i vdekte, s'dam s'mund me të bo. A mos të s'është trim. Pse, s'ka mundësi me të bo dam. Ka vdek, mo. A ma ti tutje është me flet me te, në varr. Çka është dobësia e zemrës, domthonë, e frikasak. Ose e bindje se kjo është e para, se nuk e bind se Allahu gjithashtu me vërtet është me forcë absolute, me dituri absolute, me mëshirë absolute. Çka është dobësia e zemrës? Andaj nga këtë shkaqe, gjendja e njerëzit ndaj tevekulit është tre lloje. 1. Disa njerëz kanë besim në Allahun, edhe në përkujdesin e tij ndaj njerëzve, ashtu sikur se kanë besim në ato njerëz që i autorizojnë nëse valon punë ndonë. Dhe më thonë, thjesht, nuk është diçka, kanë në tevekul, ama jo ku me ditë se, qfar. Shkolla e dytë, kjo është një shkolla pak më e fortë. I ngjan situatës se fëmijët me nënën e vetë. Fëmija, kur frigohet, vrapon të nënën e vetë. Kur frigohet, vërtet nëna jemi. Është ndërlidhën, ngushtë me nënën e vetë. Kjo shkallë dhe që shkallë dhe ka prej besimtarve,
në këtë shkallë, domethënë që janë, të cilët janë lidhë me Allahun ashtu siç është lidhë fëmia me nonën e vet. Nëse ndodh diçka, i kujtohet më njëherë vetëm emri nonës vet. Edhe vetëm emri nonës vet e thret. Pse është i lidh ngushtë. Mendon se kur kush ka mundësi më ndihmu, mendon se askan se ka mik të vërtet përveç se nonës vet. Vetëm asaj i beson. Edhe për besimtarëve ka qasë njerëzit që vetëm Allahut i beson, edhe kur kanë Zot vetëm Allahun e thrasin, edhe besojnë se vetëm Allahu ka mundësi më ndihmuan. Kjo është shkolla e dytë. Nëse këta kështu e adhuron njeriu Allahun xhaleshanu, sikurse kjo fëmia nonëve do të si nderon dhe respekton ose lidhet për të edhe kërkon ndihmë prej saj, edhe kështu i mbështetet Allahu xhaleshanu, atëra me të vërtetë është mutawakkil, ai që mbështetet Allahu subhanahu teala. Tre, kjo është gjendje edhe më e lartë, situatë edhe më e lartë, si kujt i ngjan kjo situatë. Kjo i ngjan halli i shkallës tretë të njerëzve në tevekul, ose njerëzin dhe tevekulit, ka njerëzi që i mbështeten Allahut totalisht, 100%. Si, ashtu si kurse i vdekuri, i dorëzohet totalisht ati që e lanë gjenazën. A ka mundësi e me thonë, mësëm lajë, ose bëmë më këtë, ose mësëm bëmë këtë. Ska, i është dorëzohet totalisht ati që e lanë gjenazën, ska levizje. Këto njeri ka shpirt, edhe i mbështetet totalisht Allahut subhanahu wa taala. Çka don Allahu let ndodh, nuk ka problem. Është i kënaqur me çdo send që vjen prej Allahut subhanahu wa taala. Këta janë gjendjet e njerëzve ndaj tevekulit, edhe pse asnjëherë njeriu nuk mundet të qëndrojë në një gjendje, sidomos në gjendjen e tretë është vështirë. Totalisht i dorëzohesh Allahut subhanahu wa taala. Ti mbështetesh 100% Allahut, kjo është vështirë, pse? Thash, ose prej dobësisë së bindjes ose prej frikës së zemrës. Friga për dunjas, prej riskut, prej pushtetit, prej mohabetit. Të ne për shumë aki po, dë njerëzi nuk i mshetin Allahot prej frikës nga rrethe. O, mshetin Allahot edhe eci, se s'ka kusht banda. Në vazhdim, dhe i përmendim disa ajete dhe hadithe që flasim bi të vakulin. Allahu Gjeleshanuhu, edhe këtë të mundohme ajete të i përmendim në disa aspekte se se vjen shprehe të vakulin në Kur'an, shembull. Allahu Gjeleshan të vëkulli kanë dëlidh me besimin, me imanin, dhe thot, wa lallahi faljetawakkelil mu'minun, në Allahun, wa lallahi faljetawakkelil mu'minun, në Allahun të mështetin ata që janë besimtar, dhe më thonë besimtar i mështetit Allahu, subhanahu wa taala. Ose ndryshe thonë, nëse je besimtar, mështetit Allahu. Si kurse ka dhe tjetër, wa lallahi fatawakkelu in kuntum mu'minin, Allah mështetini nëse jeni besimtar. Pa besimtari vërtet duhet më mbështet vetëm Allahu subhanahu wa taala. Ajeti i parë është Ibrahim 19, kurse ajeti i dytë është Al-Maide 23. Pra besimtari ose imani i tij duhet kërkon që të mbështetet Allahut vetëm, sikur të thamë se kjo është ibadet i zemrës dhe këtu del në shesh ose në shprehje tauhidi, veçimi i Allahut me adhurim të kësaj llojit ose të këtij llojit. 2. Ai që mëshëtet Allahut është në hak, në të vërtetë. Ai që mëshëtet të kujt për Allahut është në batil, në të kotë. Nuk bashkohet ai që mëshëtet Allahut edhe ai që i mëshëtet të kujt për Allahut. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Kul huwa ar-Rahman." Thuaj, Allahu ai është i mëshirshmi. Amanna bihi ati kimi zombes wa alayhi tawakkalna, edhe ati jemi mëshëtet. Fëse ta alemune men hu e fi dhala al-mubin, a ju kini me ditë se kush është në humbje në vërtet e qarë. Nën aje që beson në Allahun dhe i mështet Allahut, është në hak. E aje që nuk beson në Allahun, edhe që nuk mështet Allahut, aje është në dalal, në dalalet, në humbje, në latitje të qartë. Al-Mulk ajeti 29, ose ajeti tjetër, fëtë wakkel al Allah, mështet ju Allahut, inneke alal haqq al-mubin, se ti jenë hakin e qartë. Kush? A që mështetit Allahut. A që mështetit Allahut është në hak. Pa marë pashti sa i kushton. A që nuk i mështetit Allahut, e i mështetit kjesë atjera është në dalal il-mubin, në shire. Në jetën e parë ka ardhë, ata që nuk i mështetit Allahut janë dalalet të qartë. Në jetën e dytë ka ardhë, ata që i mështetit Allahut janë në hakin e qartë. A për shef? Dhe me thonë për me kontin hakun e qartë, du shokon mu të wakit i mështetit në Allahut. Nëse nuk i mështetësh Allahut, pikpyetje, ose jenë në dalaletin e qartë.
Ajeti por thamë është mulk 29, ajeti 2 është enemër 79. 3. Allahu i don ata që mbështeten në Allahun subhanahu wa taala, thot: "Fatawakkal 'ala Allah", mbështetje Allahut. "Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin", se Allahu i don ata që mbështeten në Allahun subhanahu wa taala. Ali Imran ajeti 159. Domthon, nëse don më kon ti jafort me Allahun, i dashur Allahut, mbështetje në Allahum subhanahu wa ta'ala, fiton dashurin Allahu subhanahu wa ta'ala. E kush e fiton dashurin Allahu, çka bëhet me të? Ska kush i bën dëm. Pse? Se ka thonë, men ada li valijen, kush ma dëmton, kush ma armicon të dashurin tem, unë i hapi luft ati. Ande ska mundësi, besimtari i cili është mbështet Allahu totalisht me hub këtë dunjo e ahiretin. Kur njëherë, fiton dunjon edhe fiton ahiretin. 4. Kush i mbështetet Allahut, Allahu i mjafton për çdo sendet. S'ka nevojë kur gjë më bëni, ti mbështet Allahut, Allahu i mjafton, thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa tawakkal 'ala Allah, wa kafa billahi wakeela", mbështetje Allahut, të mjafton Allahu mbështetës. Të mjafton Allahu mbështetës, ose ajeti tjetër, An-Nisa 81 ose ajeti tjetër, "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu", kush i mbështet Allahut, Allahu i mjafton. Dhe më thonë, qka? Të mjafton Allahu për lodhjen tënde që ti e bën me fitu riskun, që ti e bën me fitu një grua të mirë, që ti e bën me fitu imanin tënd, që ti e bën me fitu islamin, që ti e bën, qka të dush, gjenetin e kështu më ratë. Mbështetje Allahut, kërkoje prej Allahut, normalisht, mos ja ra shkaqe, se thamë na, pa shkaqe, nuk ka, pasoja, pa shku në Meke, nuk bosh haxhi. Pa u bo musliman, së në hinë, në gjennet. 5. Uzimi ynë na detyron të i mbështetim Allahut. Nëse jemi të uzum, du të i mbështetim Allahut, thot Allahu në Kur'an, "Wa ma lana an la natawakkala 'ala Allah", pse mos i mbështetim Allahut? "Laqad hadana subulana", Allahu na ka udhëzuar këtë rrugë. Pse mos i mbështetim Allahut kur Allahu na ka udhëzuar? "Wa lanasbiranna 'ala ma adaytumuna", do të bëjmë sabër në atë që na dëmtoni, na bëni dëm. "Wa 'ala Allahi falyatawakkal al-mu'minun", Allahu do të mbështetin ata që mbështeten. Dam, që të bën amiku, s'ka problem, shtetë Allahot. Allahu ka vetë mjaftu ti. Si tha Abdullah Gulami, kure morën ata ushtria e mbretit me gjyët prej kodra, qka tha? Qka tha? Allahumme, këfinihim bimashet. O Zot, më mjafton dhe tyre me qka dush. Edhe Allahu ishte aj që, qka do dhe, qka tha ki, qka do me thonë kjo? Kujt ju mështet ki? Ju mështet? Allahit. Edhe kush imshet Allahut, Allah i mjafton, edhe e dridhi kodrën, ushtarët këtë ranë poshtë ki mbeti në altë. I mjaftoj Allahu, kështë i vetëm, s'kish arë me veti, s'kish forës, ato ishë një grupë. S'kish forës, i imshet Allahut, forës Allahut, i shkatroj armiku në gulamit, edhe dur gulamir të mreti. E quna për në deti, me anije, thanë, midis detit të funi. Qka tha? Allahumma këfinihim bimash, o Zot më mjafton dhe tyra me qka të dush. Allahu e përmbysi anijen ose barkën, ketë ata u fundosen, kish pëtoj. Që kjo është? O man jetë wakkel alallah, fa hua hasbuhu, kush i mështit Allahut, a i mjafton. 6. Precisive të besimtarëve të mirë është mbështetja në Allahum subhanahu wa ta'ala. Tëtë Allahu në Kur'an, "Innama al-mu'minun", med vërtet besimtarët janë ata që "idha dhukira Allah", kur të përmend Allahut, "wajilat qulubum", u dridhen zemrat, "wa idha tuliyat alayhim ayatu", edhe kur lexon argumentet e Allahut, "zadatuhum imana", u shtot imani, edhe "wa ala rabbihim yatawakkalun", zoti tyre ata i mbështeten. Cilësi e besimtarët mirë. Innama është edatul hasaf në ulemat, është dhe më thonë, për kufizim, besimtarët janë ata që, kur përmet Allah u dridhen zemat, kur lezon ajetit e ti, ushtot imani, edhe në Zotin e tyre mbështeten. Pasisi e besimtarë është mbështetja në Allahun, El-Anfal ajeti 2. Ose rasti, i muslimanëve për të cilët Allah thot alladhina qala lahumun nas, muslimanëve të cilëve u thanë njerëzit,
kad gjema u lëkum, fëkshon, janë ledhë grupet shumë të kundër juve, frigun i pëtjumve. Ashtu si vazhdimisht të rive tonë, thënë, e, mo, fundamentalista, mo se këtë botë është të luftu gjihadin, mo së bënë ekstremista, e ledhina kala lehumën nas, besimtartë, të cilve njëzit u thënë, inë nëse ka gjema u lëkum, njëzit janë ledhë kundra juve, fëkshon, frigun i pëtjumve, tutni, se mund me u damë, që thënë, fazadahum imanan, kjo veç imanin vështon besimtare. Os tutet besimtari, valla. Besimtari që ka iman, veç për Allahu tutet. Ama, kër s'ka iman, edhe për mimu tutet. Kër s'ka iman. Fazadahum imanan, vështon imanin, qka? Wa kalu than hasbun Allah, nam jafton Allahu. Wa ni'mal wakil, sa mbështetës i mirë që është Allahu. Ska besimtarin, ska kush e tutë bëllazni. As forca e lindjes, as forca e përëndimit. Sa e din, jetin e ka dhënë Allahu, edhe i gjëna mërë Allahu. Edhe gjëse që ndodhë, ndodhë me caktimin Allahut. E besimtarit i takon me koni knasht ma që sa konë mbështetjë për Allahut. A me ndonë ti Allahu, ma shumë me dënë qafirin se tia? O ti besimtar, o ti që nuk e mështetjë Allahut. Vallahi vë billahi, ti se njefë Allahun sa duhet. Ti nuk e din forcën Allahut, nuk e din mëshirën Allahut. Se ti me dit, vallahi vë billahi, mështetjë vetëm Allahut. Ti me ndonë që Allahut të rafton, ti me ndonë që Allahut dhe në qafirin më shumë se ti. Ti Allahut si ndima ati kundrë teje, jo vallah. Ashtë e pa mund që me mire po në pikpytje imi sa imi na musliman, edhe sa na imi mështetjë me Allahut hakikat. Edhe që kjo të regonë se na kur si mështetim Allahot, kujtojna që Allahot ma shumë i donë qafira se besimtar, nda i thu, ma mirë, mundona vetë me shputu, jo për lënja punë Allahot, Allahot të mjafton ti këndra timve. Kalu, qka tha musliman? Hasë punë Allah, hej, po mjafton Allahot mu për këndra timve. Së në mbajnë atë dam. Në hadithe ka ardhë, pe hadithe që flasin për tevekulin, thojnë, thot për kameri sallallahu a samë, vla jem Ibrahim, alisam, ose baba jem Ibrahim, alisam, fjale fundit ishk që e tha kër u fuk në zjarëm qka? Hasbi Allah wa ni'ma al-wakil. O, mjafton Allah i mu sa mështetës i mirë që është daj. Badiao ati ti në mërut, edhe ketë ushtëria johëtë, edhe ketë popullet, kënë gjohë për musin. Edhe a i mjaftoj Allah? A i mjaftoj Allah, Ibrahim i Tarisam. A i mjaftoj? Po i mjaftoj gjithsesi. E shti në zjarëm së mund me dik. Që kjo është forca më e madhe që ka mundësi me bo, forcë me djek. Ai zjarmin e ka, e ka dhe zjarmin e madh, edhe fuk, sikur se kanë thonë ulemat tefsir, zjarmi i madh. Qill, shpenst janë djek për zjarmin shumë i madh. Allahu alem se janë të vërtetë, mirë po s'është mund si kryso zjarmi i madh. Edhe çat forca ka njeriu, edhe fuki, Ibrahim sa më zjarm. A u djek? Kush i ndihmoi këtu ne? Forca e tij, po s'ka forcë kundër zjarmit. Allahu fjale fundi që tha Ibrahim e sam kuru hedhë në zjam ishte më mjafton Allahu sa mështetës i mirë që është aj. Edhe këtë fjale tha për nga me sam kuru mështekt e mekës umledhën këndër ti tha hasbi Allah wa ni'ma al-wakil mjafton Allahu sa mështetës i mirë që është aj. Edhe kur gjonës mundën mi bo as ti as muslimanve që ishin me ta. Pra kur t'je situatë vështir me armisht Allah thuj hasbi Allah mjafton Allahu këndër teje. Sa vone e maluaki sa ndihmës e mirë që është Allahu subhanahu wa taala. Pra ditë që flasim mbi këtë temë se edhe vakti po shkon shpejt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flet për në ahiret. Edhe përmend pejgamber thotë një pejgamber një me një grup, një pejgamber me 5-6 veta, një pejgamber me asnjë njeri. Thotë edhe pas një grup motëzi, tash kush janë ata? Tha janë umeti Musës. E pash pak më lart një grumbull xhi, ka kush janë ata? Tha umeti Isaut alayhiselam. E tha e pash pastaj një grumbull më të madh xhi, kush janë ata? Tha janë umeti jot. Sallallahu alaihi wasallam. Vazhdon hadithin thot fund hadithit. Thot thumma yadkhuluna al-jannata min ummati 70 alfan bighayri hisab. Pastaj do të hyn në xhennet nga umeti jem 70,000 veta pa llogari. 70,000 musliman pasues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë mëngjenat tranzit pa kuni fal llogarie. Transabet menhum ja rasulullah kushanata tadim boki bomë na pëtymve. Fat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam alladhina la yaktawun ata që nuk e përdorin kej. Kej është
me përdor dhe më thonë një hekur të nëzet për me e shuru, si kurse përdorin të ne draprin e nëzet, ose se di si e thënë të ne populli kësaj pune. Ajo është kej, me përdor zjarmin për të shërua, dëmonë mjetet shërimit. Uala e sterkun, e asë që i kërkojnë rukja me i fry për me i shëru. Uala robihim jetë vakkelun, edhe në zotin e tyre më shtetën. Dëmonë, kejta si përdorin pse? Të bo të vekull të mështet Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot u kashë një një pisahave, ja Rasul Allah, o pengamerja Allah, udu Allah en e kune minhum, o Zot, o pengamer, lutë Allahun, tjem unë e priatymve. Thot pengamerja, en të minhum, tip i e priatymve. U që tjetëri, tha o pengamer, lutë Allah, edhe unë e tjem priatymve. A, tha, ta shkoj u kashë. Ulemat kërë komendoj këtë hadithin, thënë, jo pëse a shkoj u kashë, mirë po, ki dyti si ka plosu kushtet që ka pas plosu u kasha ja, për të cilin boni dua pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E jerë marë pejgamberi se mi thonë që ti si ki plosu kushtet dha, ta shkoj u kasha. Do më thonë, thënë ulemat, edebi, tërbija, edukata pejgamberi sam në bisede me njerëzit. Në shkoj në ati, së mund është me ketë. Kishë mund që të në së mund është me ketë. Ama se heshëm, ta shkoj u kasha. E boni si, gari me sapi, ma i zoti dul, edhe kërkush i prishë qefi edhe kërkush nuk i not, edebi, tërbija pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Wa inneke la ala khulukin adhim, me dëvërtit ti e më një moral shumë të madhë. Kush? Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Këtë hadith e më një vetë Bukhariu dhe Muslimi. Hadithi tjetër që vetë për te vekullin, një hadith që vazhdimisht është përsërit dhe përmendët, thotë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, lau të tawakkaltum ala Allahi haqqat të tawakkul, me ju mështet Allahot hakikat ashtu si kurse duhet, le rezek akum kema jertë zukuhu të tajrë, do t'ju furnizon ashtu si kurse furnizon shpenzën, të khrugju bitanën, të gëdu khimasën, vë të ruhë bitanën, del bark zbrazur edhe kthehet bark ngopur. Nëse i mështetet Allahot shpenza, nuk ban mund të madhë der, ama del shkak, do të me dalë me lipër i shkon për me fitu, ama veç me dalë nuk është ku me disa punë e madhe, por masi ajo i masi njeriu i mështetet Allahot edhe del lipër i shkon, Allahu pastaj ja lehtëson edhe ja bjerë rrezikun. Këtë hadith e transmeton Imam Tirmidhi, hadithi është sahih. Ibn Rajab al-Hanbaliu rahimahullahu ta'ala duke komentuar këtë hadith thotë, ky hadith është bazë në temën e tevekulit, është për shkaqeve më të mëdha për të sjellur rrezikun. Ashtu që përse thotë Allahu në ajet, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, aj që i frikot Allahut, Allah i ban rrugdalje, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, edhe furnizon nga ajo anë që aj nuk mendon, nuk e pret. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, e kush i mështet Allahut, فَهُوَ حَزْبُ, Allahu i mjafton ati. Njerëzit nuk humbin të mirat e kësaj bote që Allah i ka lëshuar, për vetë se duke i mështet shkaqeve harojnë Allahun. Ka shumë njerëz që punën e thënë pa fitu, s'ka. A harojnë mbështetje në Allahun Gjeleshanu. A shtu si kuse ka përbalë tymve njerëzit tjerë, që kur gjosë punën, e thënë Allah i ka me Allah. Kjo është te vakull, nuk është te vakull. Mbështetje në Allahun du të me konë me aplikimin ose realizimin e shkaqeve. Së mund është mu bët djetarë të nejti në mihrab që këtune, me nejti në 10 vjetë që këtune, edhe mas 10 vjetë me dal alim. Hiq pa lexu kur gjo. Së mund është dush me kërku ilm për më bët djetarë. Dush me bët ibadet për me hynë gjennet. Dush me dal male për me bët gjihad. Shembo. Së mundet edhe njerëzit i mbështeten vetëm shkaqeve, edhe harojnë më mbështet Allahut. Edhe mendojnë se qështu veqe fitojnë rëzkun. Ose tjertë, mendojnë se vetëm du të më mbështet Allahut edhe kur gjamë mësë me bënë. Kjo është ekstremizëm, edhe kjo është ekstremizëm, umeti islam është mes. I mbështetesh Allahut tërësisht edhe i realizon shkaqet të cilët i ka kriju Allahu Gjereshanu për me ardhër të rezultatet atyve shkaqeve. Se për muslimanët po të realizonin të vëkullin sinqerisht me zemër, dhe të usilë të riskun me shkaqet më të vogla, ashtu si ku se va dërgon shpenzëve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, enë nëfse lënë të mutë, hëtta të stek mille riska, asë një shpi s'ka me vdikë, dhe isa nuk e plosën riskon që ka shkujtë Allahi subhanahu wa ta'ala. Andaj, o të tekullah, o e gjmilu fi talep, keni frikë Allahun edhe lip në riskon me halal.
lip në rizkun mirë, mërë në halalin edhe lënë në haramin, këtë hadith e transmiton Ibn Majah, hadithi është sahih. Kusë Omer radiallahu thot, mes rizkut dhe njeriut është një perde. Nëse është i matur dhe knaqet me që e pa Allahu, i vjen rizku. Kusë nëse e sulmon atë perden dhe e shkoq, atëra se ne fiton rizkun. Andaj, aplikimi i shkaqeve është sharimi hadithit për nga mejë sallallahu në këthot kër ka ardha i beduini e ka vetë për nga mejë sam ja Resulallah a ta lidhi devën e ti mështetem Allahot ose ta lo zgidh e ti mështetem Allahot hadithin sunën Tirmidhi hadith sahih thot për nga sam a'liqha wa tawakkal lidhe devën edhe pastaj pështetjo Allahot në mëndë mëre pas i shkaqe shkakun edhe hadithi tjetër ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam el mu'minul qawi khairun wa habbu ila allahi min mu'minin dhaif besimtari i fort është më i mirë dhe më i dashur te Allah se besimtari i dobët edhe pse të dy janë të mirë ihris ala ma yanfaq kujdesu për atë që të bën dobi wastain billah edhe kërkon ndihmë të shef çka çka fjalë ihris ala ma yanfaq kujdesu për atë që bën dobi domethën mundo me zgjedhjet që bën dobi ndinin tan dynjan tona wastain billah dhe kërko ndihmë për Allahut mbështeton Allahun wala tajiz edhe mos u bën njëri pa forcë pa mundshëm mos u bë dembel pa kuni fat takati edhe vazhdon hadithi mësui po ta bëja kështu e kështu do të ndodhte kështu kështu sesa fjala po se lo e ja çel der shejtanit. Në këtë të regojnë se njerë du të me punua, pastaj me mështetë Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalisht ulemat, si kësa është Suleiman ibn Abdul Wahabi, nipi Muhammed Abdul Wahabit, thotë se të vëkulli është dy loje, nëse njerët i mështetën kërjesave për të fitu risk, për të fitu gjennet e gjennem, si kësa janë voret e tyrbet, është më kjo shirkë i madhë që e nëzhen njerën prej dinit. E nëse im shtetet njerëzve për me fitu risk ose me largun e dam duke mos im shtetë në lot edhe kjo është mëkat mirë po të vekull është kër njeri im shtetet njerëzve që kanë mundësi me sos do pun mirë po kryesisht apet im shtetet Allahu subhanahu wa ta'ala. Si prej gjera që shërojnë të vekullin edhe shkacet është rasti pejgamberit dhe Ebu Bekrit radiallahu anhu kër ishe në shpel. Thot Ebu Bekri radiallahu anhu, u afrun mushrik shpelës sa ja shif mi kont. Me ullë dikush kryen në kishpon e vin shpel. Edhe thash ja Resulallah, mushrik me ullë kryet në shofin. Thot për nga meja sëm, o Ebu Bekri, qka me ndon për dy veta ku i treti është Allahu? Do kështë të vëkull. Janë shef shpel edhe janë shtetë Allahu. Edhe Allahu e boni që mushrik mësë të shofin Ebu Bekri edhe për nga mejrin sallallahu sëm. Edhe kjo është ajeti ku anër, idh huma filgar, kur ishën ata në dy në shpel, idh jekullu li sahibi, kur i thonë të njoni shokit vetë, më thonë Ebu Bekri për nga mejrit, kur për nga mejrit Ebu Bekri, la të hëzën, inna Allah e mana, mosë mërzit Allahu është me ne. Kuse i mëkaimi, rahimullahu ta'ala, të regon se prej rezultateve të tevekulit, prej fryteve të mëdhajt të tevekulit është knatësia më allon, thot nëse njeri ju arri shkallën e 7 të tevekulit, që e përmendëm, shkaktohet posti knatësis, kjo është fryti mëj mirë dhe dobija me madhe që japë Allahu Gjeleshanu hu, njeri ju që ka tevekul. Thot hoxha jonë, dhe më thonë, Shekull Islam ibn Tejmije, thoshte, të caktuarat, kaderi Allahut e për cilën dy gjera, për para, tevekuli, kusë mbrapa kënaqësia me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ai që e mështetë Allahut para veprës dhe kënaqët me Allahun pas veprës, ai e ka realizu ibadetin dhe Allahut hakikat. Pra, përënsin e madhe që ka kjo vepër, si kusë e thash fillim djetartë, e kam futur në kaptinin e teuhidit, e akidis, e besimit. Bile bile Muhammed ibn Abdul Wahhab në librin ti kitabu të tevhid, monoteizmi islam e ka vënë kaptin të vetme, kitabu të tevekul, kaptin e cilë flet bitë tevekulin, edhe ka pru argumentet, ajetet dhe hadithet që të regojnë se s'ka iman të plot, aj, s'ka iman aj që nuk ka tevekul në Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj neve përfundimisht, në mbete që të lutim Allahu subhanahu wa ta'ala, në furnizon me tevekul, të mështetim Allahu subhanahu wa ta'ala në gjdo send, të knaqemi me Allahun subhanahu wa ta'ala,
të bëjmë tobe të sinqert në Allahun Gjeleshanu, ati ti të tobe me lutje vazhdimisht, nëse dëshirojmë të jetojmë të lumtur në dunja, edhe të fitojmë në ahiretin në xhenet. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabina Muhammad wa akhiru dawani alhamdulillahi rabbil alamin. Harova dhe nisan, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar musliman kur dalish prej shtëpisë me thon bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah në emër të Allahut i mëshirshëm Allahut. Çka thot shejtani në këtë rast? Thot klishave vet. I thot pejgamberi, kush thot bismillah tawakkaltu ala Allah, ai njeri është i mbrojtur prej Allahut. Thot shejtani klishave vet, çka mund ami bodam në atij që e mbron Allahu atë? A pse çfarë do bie ka te vekuli? Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shumë dova që ka mësuar muslimanëve, e ka mësuar me thon Allahumma aslamtu nafsi ilaik, o Zot, dërzova shpirtin tan, edhe thot wa tawakkaltu alaik, edhe ty të mbështeta. Pra, edhe kjo është një moment që kesh të haru me tregu, a është shumë rëndësi. Dhe më thonë, njeri i cili mbështetet në Allahun, është i mbrojtur prej Allahut, ai që është i mbrojtur prej Allahut, atë shejtani s'ka mundësi mi bë. Dam, elusim Allahun që të na pron për shem. Elusim Allahun që të na pron për shem. Elusim Allahun që të na pron për shem.